Ruajtja nga syri. Kryerja e atyre veprimeve që mbrojnë nga zënia e syrit të keq, apo nga ndonjë e keqe tjetër, nuk është ndaluar, madje është e pëlqyer dhe pse të gjithë gjërat ndodhin me caktimin dhe lejen e Allahut. Vetë veprimet mbrojtse janë nga caktimi i Allahut. I vetmi kusht është që robi t'i bëjë ato duke qenë i mbështetur te krijuesi. Jakubi alayhis salam, kur dërgoi Benjaminin me djemtë e tij, tha: O djemtë e mi, mos hyni nga e njëjta portë e qytetit, or nga porta të ndryshme. Unë nuk mund të largoj prej jush asgjë nga ajo që ju ka caktuar Allahu, se pushteti i përket vetëm Allahut, tek ai mbështetem unë. Allahu na tregon se ata zbatuan urdhrin e babait të tyre. E bën atë që mendoheshe se mund të ishte shkak që të mbroheshin nga e keqja. Feja i ka legjitimuar bërjen e veprimeve që mendohet se mund të mbrojnë që kanë lidhje me fen, ose jo, duke vënë si kusht të qenit e tyre jo të ndaluar. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Synoj atë çfarë të bën, dobi dhe kërkoj ndihmë Allahut.